Pas incidentit të dhunës në rrugët e Athinës, në ditën e 6 të protestave, studentë shumë dhe anarkistë kanë sulmuar të paktën një burg, disa dyqane dhe 10 stacione policie, me gurë dhe bomba molotov. Një kalimtar u lëndua gjatë protestave duke e çuar numrin e të plagosurve gjatë këtyre ditëve në 70. Grupe studentësh kanë vendosur blokada simbolike në disa rrugë të qytetit. Ata kanë bllokuar zonën rreth bashkisë duke premtuar se do të vazhdojnë protestat e organizuara kundër shtetit dhe policisë. Megjithatë, pronarët e bizneseve duken të vendosur për të marrë kontrollin e qytetit. Veç rregullimit të dyqaneve të tyre, një grup tregtarësh madje janë përplasur me anarkistët duke mbrojtur pronat e tyre. Tensioni mbetet i lartë. Agenti i policisë që të shtunën në Athinë qelloi mbi 15 vjeçarin Alexis Gregoropoulos është akuzuar për vrasje. Gjykata i dha masën e dënimit burg pa afat policit dhe një kolegu të tij. Avokati i tyre tha se ai kishte qelluar në ajër për të mbrojtur veten. Trazirat u shpërndan në të gjithë Bashkimin Evropian ku jetojnë mijëra grek. Qeveria konservatore kryeministrit Kostas Karamanlis e goditur nga një sër skandalesh është në telashe. Sondazhet e së mërkurës tregojnë se 68% e grekëve kundërshtojnë mënyrën se si qeveria u përball me krizën dhe japi një epërsi prej 5% socialistëve në opozitë. Analistët politik presin zgjedhje të reja në 3 muaj.